Përshëndetje shikues të nderuar. Po takohemi edhe këtë mërkur për të trajtuar çështje rreth ekonomisë dhe bizneset për të cilat e prekin edhe jetën e qytetarëve. Kësaj radhe do të diskutojmë çështjen e parave të emta, kthimin apo mos kthimin e tyre nga ana e bizneseve në vend. Llogaritës që bizneset përfitojnë mijëra euro në vit nga mos kthimi i parave të qytetarëve. Në kronikën e vazhdim, ekipi ynë ka shoqëruar inspektorët e Ministrisë së Tregtisë gjatë kontrollave në biznese dhe markete të ndryshme dhe gjatë shqiptimit të gjobave. Ta ndjekim kronikën e vazhdim. Pak produkte në raftet e tyre i kanë me çmime fikse. Parat 1 dhe 2 cent, në disa raste edhe 5 cent, thuaj se nuk kanë asnjë vlerë tek dyqanet në Kosovë. Kthimi, por edhe marrja e tyre bëhet me fort hezitim, nga njëherë edhe fare. Në këtë formë, bizneset po përfitojnë mijëra euro në vit, e qytetarët po dëmtohen e vidhen. Kthimi dhe marrja e parave të emta është i rregulluar me ligj. Se po merren me problemin e parave të emta e kanë thënë edhe nga Departamenti për mbrojtjen e konsumatorit në Ministrinë e Tregtisë. Kryeinspektorja Lebibe Haliti ka thënë se numri ankesave të konsumatorëve ndaj operatorëve ekonomik është në trend të rritjes. Atëherë, mbrojtja e konsumatorit është mbetet prioritet i përcaktuar nga ministra zonja Rozita Hajdari, mbetet prioritet i kësaj ministrie, prandaj Inspektorati i Tregut si organ ekzekutiv dhe përgjegjës për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit për mbrojtjen e konsumatorit, vazhdon inspektime çdo ditë dhe duke inspektuar biznese, operator ekonomik në sektorin privat çdo ditë me qëllim edhe të mbrojtjes konsumatorit. Vetëm gjatë vitit të kaluar kemi pranuar mbi 1200 ankesa të konsumatorit dhe kjo vërehet çdo prej vitit në vet dhe prej muajt në muaj vërehet një trend i rritjes, ku vetëm tash kur përflasim kemi një numër nga 650 ankesa të pranuara përmes Departamentit për mbrojtjen e konsumatorit, ku nëse analizohet dhe vlerësohet, atëherë rezulton që besimi konsumatorëve në institucionin e Ministrisë Tregtisë dhe Inspektoratin e Tregut është në trend të rritjes dhe e shohin që çdo ditë ankesat trajtohen me seriozitet dhe me prioritet. Çdo inspektim që bëhet për zbatim të ligjit, atëherë çdo konstatim që është vërehet, domethënë nga ana e Inspektoratit të Tregut që ka shkelje, atëherë secili përfundon me shqiptim të gjobës. Kemi trend të rritjes edhe ndaj operatorëve ekonomik të cilët bëjnë shkelje. Gjatë vitit të kaluar kemi shqiptuar mbi 311 gjoba, kurse deri tani kur po flasim për muajin janar dhe prill kemi 93 gjoba të shqiptuara. Ankesat parashtrohen për natyrat ndryshme, duke filluar nga mashtrimi me çmime, mashtrimi me zbritje, zbritje jo reale, mospërfillje garancionit, pastaj me mungesën e flamojve që përcaktojnë origjinën e shtetit të produktit. Kemi së fundmi edhe vitin e kaluar kemi edhe njoftime apo edhe ankesa për mos kthem të monedhave të emta. Janë duke u inspektuar, vetëm gjatë vitit të kaluar kemi pas 22 ankesa të konsumatorve për mos kthem të kusurit apo mos kthem kryesisht të monedhave të emta. Kemi raste kur edhe vetëm për 1 cent është gjobë. Apo kthehen monedhat e emta, në dy rastet të monedhat e emta u kthyn, tash ti shohim edhe orkat se a ka monedhat e emta. A mundin e hop orkat me po se a keni monedhat e emta për që duhet ju kthehet konsumatorve? Po, 505, 1,
5 cent dhe 2 cent. Dhe më thonë, marketi në fjallë është i furnizum me monedat e emta dhe të njëjtat deri me tani si shpëshihet u akthen konsumatorëve. Jemi në një ndër marketet e kryeqytetit Prishtinë. Qëllimi i inspektimit është kthimi i monedhave të emta, njëkësisht edhe pranimi i tyre. Ne do të bëjmë sitiv, kishte hasur se ishte ndryshim në çmimit nga rafti te orka fiskale. Edhe atë rast e morëm dhe e hartum proces verbalin në të cilët subjekti afarist do të ndëshkohet për të dyja rastet. Këtë ditë u dhan xhoba edhe deri në 10.000 euro. Ndëshkimi do të jetë nga 1.000 deri në 10.000 euro. Lidhur me kthimin e monedhave të emta, nuk ka shumë raste. Ka raste, por ju ashtërshëm, me gjithat të ndryshimi i qmimeve në produkte nga rafti të orka fiskale ndodhë shumë shpesh edhe të gjitha subjektet që ndodhin këto gjobitën. E që gjithë këta operator ekonomik do të ndëshkojnë nga përrregullësit, e thot edhe krye inspektorja. Atërë si që e përcjellët edhe jo ekipin e inspektorve, inspektuam disa operator ekonomik, ku pat nga ata që respektojnë ligjin për mbrojtjen e konsumatorit, përfshirë edhe kthimin e kusurit, e në veçanti kthimin e monedhave të emta, ku i pam gjatë transakcioneve me konsumator që ishin të rastësishëm, por pat edhe operator ekonomik të cilët i inspektuam dhe pam që konsumatorit nuk i kthyen monedhat e emta, nuk e kthyen kusurin ashtu si që e përcaktojnë ligji, kurse në produkte, në rafte, kishte produkte që ishin me qmim jo fiks, që janë të obliguar që t'i kthejnë kusurin dhe të kenë monedhat e emta në orkën e çdo bizneset. Gjatë këtyre inspektime, pa dyshim që inspektori i tregut përveç verifikimit nëse i kthehen monedhat e emta, nëse i kthehet kusuri ashtu si që e përcaktojnë ligji, inspektori i tregut gjatë një inspektimi verifikon edhe shumë çështje tjera, shumë obligime tjera që kanë operatorët ekonomik, po i ritheksoj që nuk do të thotë që vetëm marketet apo produktet ushqimore janë produkte që inspektojmë edhe natyrën e bizneseve dhe të cilët ju shqiptojmë gjoba në rastet kur konstatohet shkelja, po çdo inspektim i inspektorit inspektori tregut qëllim të fundit e ka mbrojtjen e konsumatorit, sikurse inspektor që e verifikojnë produktet e naftës me çmime, me cilësi, me sasi, sikur edhe sektori tjetër që është sektori sigurisë produkteve që i verifikojnë produktet në aspektin e sigurisë. Domethënë qëllimi kryesor dhe qëllimi i përditshëm i joni, obligimi i joni është mbrojtja e konsumatorit. Këta operatorëve ekonomik të cilët
Sot u konstatu që ka shkeljet ligje dhe mos respektim të drejtave të konsumatorit, gjitha të biznese do të ndërshkohen si pas ligjet për mbrojtën e konsumatorit. Këto blerje produktit apo shërbime që i blen konsumatori, ne mbrenda fushës tonë pa tjetër që i inspektojmë dhe pa tjetër që konstatohet, konstatohet gjendja dhe në çdo rast që konstatohet shkelje, në çdo rast të ndëshkohen. Një trend i ri të bërit biznes pa dyshim është edhe ai që zakonisht bizneset shesin produkte nga webfaqet e internetit. Si pas krye inspektores, çdo shitje online do të inspektohet. Si pasaj, edhe në këto raste, ka pasur ankesa të shumta. Kemi edhe ankesa, ndaj blerjeve online, të cilat janë të përgjësuara në atë shifrën prej 650 ankesa që e theksum, do më thonë këto hynë edhe numri i ankesave për blerjet online. Lidhur me moskthimin e parave të emta kanë folur edhe vet ekspertët ekonomisë. Ata kanë thënë se institucionet e vendit për 23 vite me radhë kanë dështuar në zgjedhjen e këtij problemi. Sipas ekspertëve të ekonomisë, përfitimi i bizneseve nga moskthimi i parave të emta është në shuma maramense. Ta ndjekim kronike në vazhdim, e cila na flet më tepër rreth ndikimit të moskthimit të këtyre parave nga bizneset tek qytetarët.
Një vitim nga 1, 2 dhe 5 cent. Me disa miliona, dhe më sa, me 10 miliona. Ndikim mashtrues psikologjik të konsumatori i bëjnë ato me 99, me 1 cent më pak se numri i APN-it të plot, 1 euro për shembull, por që nuk përgatitet që çdo konsumatori t'ia kthejë 1 cent në kusur. Ai e parsyje mjaft interesante sepse qytetarët nuk i kërkojnë parat e emta. Këto e kisha quajtur një, ta them, mangësi kombëtare tonën, duke u nisur nga ajo fetarja e thënia fetare.
E Banka Qendrore e Kosovës ka thënë që furnizimi me para ATM-ta nga ky institucion është i mjaftueshëm. Nga statistikat, ata na kanë treguar se brenda 5 viteve janë furnizuar me afro 38 milion moneda euro. E për mos kthimin e parave të emta, të shqetësuar janë shprehur edhe vetë qytetarët. Në kronike në vazhdim, ata na kanë treguar edhe për arsyet që ata shpeshherë nuk i kërkojnë këto para ATM-ta qoftë nga dyqanet e veshmbathjeve, qoftë nga marketet. Ta ndjekim kroniken. Por një gjë që çdo herë është ngritur nga bizneset e ka hedhur poshtë Banka Qendrore e Kosovës. Në këtë institucion e kanë bërë të ditur se bizneset, dyqanet dhe bankat kanë mjaftueshëm para të emta dhe përdorimi i tyre bëhet pa asnjë kosto shtesë. Me qëllim të stimulimit të tërheqjes së monedhave dhe lehtësimin e çasjes së furnizimit me monedha të bizneseve dhe qytetarëve në bankat komerciale, tarifat për të rejqe të monedave pran Bankës Qendrore të Republikës e Kosovës është 0% falas, edhe për kundër faktit që ky funksion është i përcjell me një kosto evidente për Bankën Qendrore të Republikës e Kosovës. Nga BÇK kanë treguar se edhe sa para të emta janë në qarkullim dhe cilat janë ato? Vetëm në 5 vitet e fundit, 2018-2022, Banka Qendrore e Republikës e Kosovës ka furnizuar bankat komerciale me afër 38 milion copë moneda euro, të gjitha denominimeve, me normë 0% të tarifës, prej të cilave afër 35%, apo mbi 13.1 milion copë kanë qenë të denominimeve 2 euro, 1 euro, 50 cent, 20 cent dhe 10 cent, kurse mbi 65%, apo 24.6 milion copë kanë qenë të denominimeve 5 cent, 2 cent dhe 1 euro cent. Edhe Banka Qendrore ka vërejtur se qytetarët, por edhe bizneset, kanë hezitim në kthimin dhe marrjen e parave të emta. Bizneset gjithashtu janë të prirura që të mos bëjnë kthimin e monedhave të kuqe, 2 dhe 1 euro cent, gjatë transakcioneve, duke bërë rrumbullaksimin e pagesës në raport me vlerën e faturës. Kjo dukuri është evidente në mbar territorin e Kosovës, andaj do të duhej që qytetarët të jenë më këmbgulës në kërkesën e tyre për kthimin e saktë të vlerës gjatë blerjes, që rrjedhimisht do i shtynte bizneset që të rrisin kërkesën për këto denominime tek bankat komerciale. Faktin se ndjen të mashtruar nga bizneset e kanë thënë edhe vetë qytetarët. Megjithatë, ata e konsiderojnë se kjo është bërë edhe si shprehi. Ata konsiderojnë se kosovarët kanë turp të kërkojnë qoftë edhe 1 cent, pavarësisht se ju takon. Madje e shojnë të domosdoshme këmbgulljen tek arka për të kërkuar djersën e vetë. Ndërkaq pohojnë se si popull kosovarët njihen dorë lirë dhe nuk bëjnë zë edhe kur vijnë nga bizneset. Po varet si qëllon, nëse është qëllim mirë, është keq, po për 1 cent 2 na jemi dorë lirë pa shqiptarët. Pavarësisht edhe gjysë centi me konë, unë këmë pasë rastë dhe jashtë mishim, ato t'i jepë me zërë, bënë qka dush. E këtu e bojnë edhe qëllime shtë ato bizneset e bojnë. Se shumë që mime e qëtë 3.99, ajo është punë bizneset. E këna i vjenë edhe kesh me lypë, 1 cent, ata ajo është mija, për shumë, blerës, ajo kushtën për biznesin. Kështu që ajo është logari biznesore. Por nuk ka mirë për popullatë. Gjithë shysha që të profitimin e motë, 1 cent, 2 cent dhe i 5 cent si këthejnë kërë. Ski ku anë kërë, shku më anë kërë. Po, më do të më guru se është pasoni e ti në ju. Pse mi alonë ose? Po, shumë është e pa drejtë. Po, duhet, po, është problemi të bankat, që nuk pi pranojnë paret centat, edhe trektarët po kanë probleme ose nej. Na qytetarët po dëmtohemi. Bizneset po fitojnë, po dhe ata ndoshta në iherë po dëmtohën, se po duhet me rrëmullaksu. Po faj është që duhet me rrëmullaksu qmimet. Normal, po na si shëqni si jemi shumë këngullës, kështu që vazhdojmë me dvjetërën. Po ata pe edhe pe bojnë nënë në të nënë, për më smita këtë jatë të jetë edhe me pasë vetit. Po të reqë shë jo, parët nuk, parët jënë konsumatorit. A është një cent, a donë me marë ajo konsumatorit se këto vetë. Po ajo mi në uvo pjesë e kulturës. Mi në lypë paret e tua. Pa marë parësi që parë vledi. Ato janë tua. Se ata për një cent neve po na thejnë për shambull një euro. Ata s'me na fali neve në aty në po se luin rolin kështë e skem. Edhe qmimet janë për shambull 99 cent. Edhe i kësha lu qytetarët me hek turpin. Ate se dikush një jetë kesh. Kus për një jetë a i kesh, po mas kesh i për një jetë ata që janë në kocë atë jetë.
zakonisht nështë ta kanë presion edhe pe i pëndënësë. Dhe me këtë kronikë që sa po ndoshem, po e mbyllim emisionin edhe për këtë javë. Takimi në radhës do t'jeti mërkurë e arshme në ora 22. Dere atëherë për informata në kohë reale nga fusha e biznesit dhe ekonomisë, ndeshni fakte plus.net. Ju faleminderit.